Dhe me ardhë si kërderë rëp në Prishtinë, ti sin rëp në pirë. Unë respekt e kam për tonë kosovarët, e tonë shqiptarët e Kosovës, rëp të motra e urujt Zoti familje. Po jeni prek për që atë që kam thënë, rëp të shpis, ju kërkoj 1 milion herë falje, tonë shqiptarëve të Kosovës, e kam thënë pa të keq për kokën e djalit, se kam ditë. Se po ta dija, nuk isha që ashtu djali, o njerëz. Nuk isha bythshim çun. Veç me qenë legen, unë jam negativ. Po t'isha negativ, po, jam negativ çun, e kam thënë. Unë ju kërkoj 1 milion herë më falë. Qa me ju thënë mo tani? Kur të burri thot më falë, kam bo gabim, e kupton vet, jo me i thënë kush, po me e kuptu vet gabimin, s'ke qa me thënë mo. Kam bo gabim pa falë që. Po t'isha esë, nuk do doja që të ma falshit. Po, vetëm se kam qenë i pim, vari kari. A e thirrët Grecën, e? Se ka ditë njerëz. Alfa. Kë ka kërku falje 100 herë për këtë gabim. Rëpt, jo 100, po 1 milion herë ose rëpt e motra me i thënë falë, edhe s'kam të falë me rëpt. 1 milion herë me thënë falë edhe prapë s'kam të falë me rëpt. Se është gabim, vlla. Është gabim, rëpt. Është turp. Mbi të gjitha është turp për karakterin e për... Është vari kardhik ose është marre njerëzimit, rëpt. Që ajo është marre. A je tu kriju familje tamam? Po. Po le alkoolin koja na ose sa alkooli s'bani. Rëpt ta di pse pijet se veç me hum menjen shtu live, o vaj. Nuk ja vlen me burr nuk prish. Rëp, e respektoj fjalën që më thu, ke shumë drejt, o vaj. Ke shumë drejt, rëp. Edhe faleminderit që ma thu, po. Kam pi edhe Kujt i vet, po thua? Po shumë vite. Kujt i thu, ose, o faleminderit që më thu, po kujt i thu? Për zotin me të pas afër nuk shë alkool ti. Po atë pra rrinë e muj me mu shtu. Ja kom pas marrë që shtu në Zvicër një shok, ai pike shumë edhe bëjke sherre, pasha zotin jam konë Belgjik, pej Belgjikës kum pas ardhë në Zvicër, e kom pas mshel 2 javë në banes, këtu çmend, po për Apo vjen, apo vjen po ma heq mua, valla, t'jap edhe një. Jo, burr, se hen TikTok ki muhabet, ki humor, e jek me njerëz e Pa blok, pa, pa blok. Ai në herë për qef, po qatë dita kur t'ja foq, mos hin hiq live. Jo, rëp, nuk hyma, jo, rëp të shtëpisë. O Sel, për kokë familjes më kishte thënë në njëherë plaka, kur një time kam 7 vjet që bëj TikTok, kur s'më kishte thënë plaka që vit turp, më vdek familja, vit turp, turp të vi. Me drejtë e ka pas. Ai ka në sel, burr. Po gabimet o Sel për njerëzit janë, burr. Po puna është që ta kuptosh gabimin, o vlla, se ta përsërisësh prap, është vari karin. Po kur e kupton, është gjë e mirë. Po, ke drejtë. Na kupton, se kur nuk, a kupton, e bën e gabimin dhe nuk merr vesh, kjo është i qishro. Po kur e bën dhe thua e bona, vari karin, pa dashje, kjo është gjë tamam. Që e pak live-in Grecës, o Grece, hajde herë, ku je o Grecë? Edhe Greta gabim ka bo budalli. Zotin atë bo gabim shumë, Gresa atë bo shumë gabim. Jo, ma Greca, Pasha vetëm. min Allah. E, Se ja kom kërku edhe numrin privat, po s'm ka shkru. Gabim o Greca, edhe për Ma më ma më njerëz mosh në men, njerëz mosh në men, se s'ban, është gjëna i Zotit që një të bo. Sa herë, si qa thot njoni, sa herë pi ti, thot, bo gabime, nesër thu kam pi. Po kam pi me vërterë, se s'jam kurrej. Kozoki Vetëm dhe Jo, Kozoki unë atë, o Sel, pasha kokën e djalit unë gjestin e kam pas për herë urrejtje, që të biku mren. Nuk e kam pas për qylla, se s'më pëlqete o burr. Edhe po ta di atë ditë, po kur se kisha bë, bë me ul pik vetës, o se as duhet të jesh shumë njeri. as unë se O se pëlqej duhet të jesh gjestin. shumë negativ, o vlla. Duhet të jesh shumë negativ. Kërko falje. Kam kërku falje 1 miliard euro çuna, ç'a të them orë. Vesh me dal akuriq. S'kam ç'a me thënë më. 1 milion herë kam kërku falje dhe jam tregu djali keq, djali pa fytyrë. Thuj më fal. Kam thënë vllai, jo më fal, po 1 miliard herë më fal. Ç'a me thënë më? E ke ditë, thot, më vdek djali se kam ditër. Më vdek çuni se kam ditër. Po qa thua? Ka hy Greca live-a. Merë në telefon Greca. S'ka asnjë më ba. Në që Arusha është. Arushën s'e futi, a, Sel? Ja, mos. Vetëm të shifte i retikte. S'kam kurgjo me to, ja, po i ka bo do sene pahijshme. Të kemi falë, thot njoni, ta hangsha zemrën, Allah, Allah, ma boni Allah, Allah, çuna, kushdo që është mërzit, qa me ju thanë, rëp. Kur burri thot më falë, tani vari karin, se ishte gjest legenash, gjest vari karin. Po iku u bo, çuna, ju kërkoj ndjesë, qa me ju thanë ma tani. Burri po tha më falë, vari karin. Po le se e merr vetë Sela në telefon o burrë, ça me të marrë unë Gretën, e merr vetë Sela burrë, e gje Sela numrin është. Flas, flas unë me ta. Unë nuk ato më pëlqy shumë ai djalë. Gabim është dhe Greta, rëpte motra, shumë gabim është Greta. Shumë gabim është. Çka ka bo Greta, po ka sha dhe Greta ekstremiste burrë. Zbojnë, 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 rëp me sha edhe i edhe o zhitia, o bablok. Turp, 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 edhe pse di se e kam bo këtë gabime. I pafalshëm. Qa kari ndesh ai. Po i ka vlla shif hallet e tuja ti bëni lojnë TikTok kapni lek e ik në qa karin. Rrot kari të i aty, si kari. Zak, unë du me ik veç të përshëndes. Bablok, shumë respekt o Sel, t'rujt zoti familjen, ngjojna. Edhe, edhe kujdes, po zotin kujdes. O, rëp të motra o Sel, rëp të... Nuk kam qef, nuk kam qef me ty, nuk kam qef me të po, nuk kam qef me të po me sy të keq, pasha Allahin. Vllai, t'rujt zoti e Bablok. Inshallah njerëzit kuptojnë edhe Po kuptojnë, kuptojnë. E kupton edhe vetë, ta ka thonë edhe nona jote bu. Çfarë po? Në rëp është o Sel, pa është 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 ka është ordiner dhik vlla. Kështu që falë. Respekte, t'rujt zoti familjen nëse që po zoti dhe sa më shpejt o vlla i mys shkret belat që ke. Kismet zotit, haj ku zoti. Haj t'rujt zoti, t'rujt zoti bë. Erdhi karderi vendit. Ku je ernja qet, ku je? Ore, vlla. Ku je vlla, ça ke bo, si ke qenë? Hiq. Kam komentu një 2-3 herë, s'na ke fol more. Kur? Sot ishe në live, nuk e di me ke ishe në drek, nga ora 2 e gjysë shu. As dalin komentet, ku i shiva ro? M'iku fare zëri, s'kisha zë me fol në telefon. Kur? Sot? Jo, më tamam ishe. Të tamam. Ishe me i goce, burr. Jo, më vlla. Po me rob shpije, po më kam qenë tu të pa live, burr. Nga ora 2-3. Po pse s'e hape live-in vetë, vlla? A, pse? Po të fusim dhe në i tjetër, të bëjmë një muhabet tani, gjë. Të në që bani, të në 7 mëngjesit. Pash, pash meme. Pash meme. Qa thoshte që bani? Tha, e, tha, e ka thënë komplet tha jerma të Kozaku. Po jerma, më vdek familja, po jerma, burr. Dhe prezent. Pas shpun, o Fabio, ti e di ti na njefe, burr, jam unë tip që shaj njoni që i, i ka vdek vllai, dal ta shaj, po jo, më vdek çuni, me pas hasëm nuk e shaj kurr. Po se di, Jo, pa dash. jo, jo, kam qenë më prezent. Ish. Sa dopjo kam pi robt atë natë? Po e di që që do pi ke pi, po ti ke fol për atë, nuk ke fol për... Po pra, se këta më thojnë mëse u kam folën për atë që ka vdek, mos e kam përmen fare atë, o vlla. Po se kam për... Po se kam përmen atë që ka vdek, si bosi i pafajshëm, thot kjo Jona. O Jona, o kurv me lek. Ngjo këtu e të qifsha rob që qihesh me 100 euro ti. E ke çu pazarin e ke bë 150. Unë nuk, unë nuk jam ashtu djali që shaj njerëzës, se nuk jam legen çun, po kam bo gabim, e kam pranu gabim. Po, po, po të përmendin emrin e atij, emrin e atij dhe Po, shaj. po pra është i thash, po ma shkujtën emrin, po, po s'rreta më, ja u kam shpjegu dhe live, po s'beso kush. Ma shk... O Fabio, hapa live, më shkujshin gjithë gjesti, gjesti, gjesti. A shqia rop në pjellë dhe, qa gjest? Po i gëri qifsha rop me gjithë gjestin, i se po ja shqia rop, thash. Kaq, e se zgjata më. Po pastaj po më shkrushin i ka vdek vllai, i ka vdek vllai. Edhe i thash, po i ka vdek vllai, qofti xhenetit, ça mi bëm vje keq. Po se besova. U bëre, u bëre, u bëre shkak që... Dolën ata të tjerë që pi mëngjesit, pastaj duke mbajt konferenca për shtyp. O vllai, konferencë për shtyp. Një që, o vlla, po ça konference do mbajnë për shtyp këta për uh, Gjestin? Ça e kanë Gjestin këta? E kanë vlla, mika, shok. Po këta nuk respektojnë vetën e vet, o Fabio do, res, do mbajnë hatrin e Gjestit. Qyr, qyr, qyr do një rasti, hajde o burra. Ore, dalin me marr viewsa, o Fabio, me marr lavdrata, me marr gifte, o vlla im. Po kush e rru karin për Gjestin, o vlla? Se shava unë Gjest. Unë nuk, ja më ti pas ke qenë prezent. Ja ku e keni, bëni pak me me këtë video, çuna ju që më doni mu aman. O Fabio Du, a ke qenë prezent më më vdek çuni, a e kam shajtu në rob tjetër veç se më kanë shkujt emin, kam thënë, ik se po ja shi rob, mos më shkruni më. A shajta unë atë? Ke prezent, ke shajt personin. Personin, ke shajt atë. Personin, personin kam thënë, ik ere, ik që mos më shkruni më për atë se po ja shi rob. Po kaq e kam thënë. Po normale, si të vitë më shkruj një emër mu këtu që se kam qef 2000 veta, ça do them unë? Mire, do them ishin. O vlla, mirë tha aja Roni, aja tjem Gjermani, po sha u që kënë, po sha me themeli shqiptar, kosovar. E, jo, po se rruku shkarin për atë, jo, se rruku shkarin për atë, Fabio. Ta dun, jo, ta dun mu, Aroni. Një sekund. Kam nejt një orë live me Fatmirin, duke volut shqiptarëve në Gjermani, kush e njeh, kush e di, të paktën t'i mbylli gojën. Në Gjermani janë minimumi 2 milion shqiptarë, bashkë me Kosovarë, nuk shkej kush mi tërheq veshin, ore, mi thënë mbyllë gojën, ore, laskar, se i tu shajt një burrë që ka sakrifiku jetën për, për atdheun tonë, e shifsha motrën pillë. Dali ai, ai me turin flasi për Fatmirin e për grupin e Kumanovës. E vërtetë. Po ti thim motrën pilla bani një lam, një lamsh i madh, atë ma bane gjibani, i ka ma plazin edhe fut në gjithë bashkë. Por. Janë pa, janë pa gratë të internetit të vë të na tregu ne burrave se si funksionon gjana. Ju gratë tani të na tregoni ne, si ja motrën. Po jo, më i gra, jo. Se ju s'keni emër, s'keni një foto, s'keni mbiemër. Jeni gra, ju nuk jeni burra. Se burri dhe emër mbiemër, ka identitet, ka emër, ka mbiemër. Ja kushëriri filani, vllai filanit, i biri filanit. Kurse ju jeni këtë kopila, ose pilli motrës tane. E kupton? Që mu me me ju? Po që jam motrën, jena bë pjesë e lojës, motrën mu në motrën. Ju jeni për të hedhur të peshkaqenët aty në Pashaliman, qik ma tanë, ca kalon Vlorën. I ka të Pillin e motrës tate po thot. Pillin e motrës tate po thot. Atë motrën mu në motër. Tamam, atë motrën mu në motër. Që të moj peshkaqenit të që atje në, në Otranto. Aty ku sillet ujti që të shet motra shkon ja 500 metra atje. Edhe atje të sillet një herë motra. O nja qeta, rëp ke thënë fjalë me ven, po si ja qifsha rëp nuk u çu njoni për Fatmirin. Është dënu 990 vjet grupi Kumanovës, Naseri. Po si s'u çu njoni, me që jeni kaq patriota, okej, bëra unë gabim, u tregova djalë legen, u tregova bythqir varikars që shava Gjestin, se keni Gjestin ju pikë dobët, mos ta shaj prap Gjestin tani, ta shaj prap. Po ngjoni këtu. Nuk po është. Ngjoni këtu, me që jeni kaq patriota ju, kaq ju djeg brima bythës ju. Për Gjestin. Unë e shajta Gjestin se më çan karin komentet këtu. Gjithë komentet, po. Gjesti, Gjesti, Gjesti. Dhe thash, qja qi rob Gjestit. S'dia gjonë ça i ka ndodh Gjestit, o shoku, se nuk jam unë News 24 që marr vesh ça ka ndodh. Unë s'e dia gjo më vdek djali. Dhe s'kam shajt, mos një part mund kurriz, se s'kam sha unë njerëz se kanë ndru jetë e kështu, o ju qifsha rob. Unë kam thënë për Gjestin, ma kanë komentu gjithë komentet, kam thënë, a është qja qi rob Gjestit. Kaq, ik më më çani kari, mos më shkruani emrin e atit. Kaq kam thënë. Tani unë live tim nuk du me më shkrujt emrin e filanit, emrin e fistekut, o shok. Kaq kam thënë. Pse nuk keni dal për këta tu që kës më ju qifsha rracën pill. me thënë që kanë shajt UÇK-n e me, Jo, me dal për kombin e juj, o legena muti, po më dini mu për gjestin, qa ju ka për gjesti ju, ju ka ngrit flamurin, pa e ke se s'po ma kari as për gjestin as për asnjë. Kam kërku falje se kam bo gabim se se kam ditë që i ka ndodh ajo gjo. Po kur të maroj ajo gjo, unë du me e sha atë person, se e kam inat. Ku o problemi këtu? Se s'jeni çu për fëmin tim që më thoshin do të djeg fëmine, se s'jeni çu për rasimin që po sha tën kalamajt e Shqipërisë. Po sha fëmije, gra e UÇK e, e pidhi somës. Pse s'çoni për atë ju? Për UÇK-n? Pse s'çoni për Adem Jasharin ju? Pse s'çoni për për heronjt? Po më çoni mu për legena. Po më rruhet kari mu se shajtët i legen ju në Shqipëri. Po rop më pidh qia nëse ja qidho unë me ju. Më rruhet kari mu se shajtët një motrë qim në Shqipëri. Them unë, o, kanë shajt atë. Por qia një më rop më pidh, po e keni shajt në ta si kari. Shajeni qini motrën. Po Ç'pun kam unë? Motër, një motër. Pa ja na kanë qa karin kesh. O vlla, më rruhet kari mu se shajtet njonin një reper në Shqipëri. Po kujt mërë për i ha karin, por, po shaj mërë qi motrën në pillë mërë. Po shaj mërë qi e rap në pillë kujt për i ha karin se po e sha. Po kësaj, një sekund. Pse nuk është shajt Gjibani, nuk është shajt Gjozi, pa Po. të lidhje, Po pse dalë unë pse kanë shajt Gjibanin dhe Jozin, po ç'punë mërë kam unë me dalë? Pse kanë shajt e, Noizin, pse kanë shajt tjetrin, tjetrin, po ç'punë mërë kam unë o vlla? unë e kam Më vlla, sot hangsit kokat e veta. e Shumë e shumë, e prapë s'kam dalë me thënë gjysë djale, o vlla. E kupton? Që më tako. Jam O vlla, o vlla bëjnë kot me marrë që ato like me fitu që ato gifte në TikTok që gjas me jena tu mrojt, po qa me mrojt ere? Po qa me mrojt, kush jeni ju me mrojt ere? Qa qa do mroni ju ere? Unë se kam ditë se se kisha sha, se nuk është gjesti i mirë me e sha. Po unë gjestin se Jo, përgjej, jo. o vlla, dhe s'ma kari Jo, për të jo. se... A kupton? Jo, me vlla, jo. Me me pasaj ta shumë të mënyre, vlla është gjesti shëmtut. Po prap, si ke qenë i pari që ka nisë gjithë më dha sherri, në ku e ba një gabim, paktën se bëj dyti. Këta kanë prit, o burra me bo një gabim më të vogël edhe mu lëshu. E kupton? I ka Ditë vorrimi, thot njoni, po, por, po, për atë, por, për atë ditë është gabim, o burrë, se po se ken, unë se kam ditër, më vdek çuni, më vdek denaro, po se No, dhe s'kam no, sha, no, kam thënë vesh për këtë, ik qaq i rop, mos më komentoni, kaq e vlla, po ku dia gjon çaj ka ndodh atit nesër, më ka ndodh dhe mu fatkeqësi me njerëz familjes mi që më kanë vdek dhe mu para 15 ditëve, edhe kanë, kanë, janë talle, kanë, kanë bo gjona këtu, po qa me i thanë unë? Qa me ju bo? Qa duhet them? Pse s'del njeri për mua i qifsha motrën pill, që më kanë sha fëmije, do të djeg fëmine, do të djeg këtë, do të do të bëjmë atë. Po njani për fëmin tim s'doli, e mirë për mua se unë jam legen e vari kari. Po për fëmin tim, unë jam i keq i botës. Po fëmija im angjëll, pse s'doli një me ma mbrojt fëmin mu? Pse s'del njeri për grupin e Kumanovës mër? Pse s'del një nga ju të Kosovës për grupin e Kumanovës mër? Që janë tu i shajt mër, pa i bë gjë që janë hero. Janë kanë dalë, janë, janë me burgim të përjetshëm. O legena, janë me burgim të përjetshëm. Krejt, Kumanova. Rrugëve. Keni pak shu, dini për këta ju, apo s'dini se s'keni interes, po dini për Kozakun, merrni like, merrni like, a, po doni like, patriota ju. E se i njoh qa patriota sheni. Patriot, Po, qa patriot Jo ti? që nuk dalin, po u thonë, i akuzojnë gjasë si kur këta kanë shku për lek. E kupton ti o vlla? Mirë se kanë sakrifiku jetën, janë pra gjysme shokëve, janë, janë tokë, e gjysme janë burg, po u kanë u kanë gjithë atë faqen, munduan me kanë gjithë gjasë si kur kanë shku për lek. Mi, do me thënë, mi qyt terrorista, jo, jo, jo kështu, heroj. Do të më prish imazhin, mi qyt terrorista. Jo heroj. Jo, vlla, o vlla, këta e dikur duhet mërziten, o, o Fabio, me thënë të vërtetën, për kokë çunit, se po e sha njoni, shtu, dikan në Shqipëri në ropkari se më ha. Vesh me marrë një like, po. E bëj video, pse e shajte këtë, është djali mi, është kështu, është ashtu, për me marrë komente pozitive, y, bravo, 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 bravo. Po pse s'keni thënë ju për mu i herë bravo i qifsha rëp që kam nimu gjithë ato njerëz smur në për gofonde? Pse s'doli njoni me më dhënë i lavdrat, bravo Kozak se keni mu në për gofonde. Kur? Vetëm se. Shajta njonin unë që nuk e dija që kishte varrim në shtëpi, edhe e shajta unë. Isha super tap, e shajta, thash, nuk është e shajta me në një mdhef, po ma shkushin emrin e shajta. A kupton pa e ditë çka ka ndodh. Ku dëgjon çka ka ndodh? Te shtëpia burrit tuaj ose te shtëpia ime çka ka ndodh, nuk di gjë njeri. Me qenë super tap, Po kam qenë super tap, mër Fabio, se se kisha thënë atë fjalë kur super tap, edhe po më çanin karin me emrin e atij të vëlla. A kupton, dhe thash ik më vëlla. Kam qenë i pimë bu se nuk e bëja unë atë gabim se nuk Po s'jam o Fabio, nuk jam budallar, bur. Unë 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 e kam bërë atë gabim edhe i them 1 milion herë më fal. Po nuk është se unë, a kupton i them më fal Gjestit, o vëlla. Unë i them njerëzve që janë prek familjarët vetë i them më fal edhe se bona gabim, po unë Gjestin se pëlqeu. Ndorë, vit si ndorë i kemi pa gjithë, po këtë ta tjerë të nesërmen s'u do të me hap gojë njeri, o vlla se... Po ti e pe te varrimi tjetrit, i shkun tjetrit në varrim vlla me telefona i qifsha rob, po të kisha qenë unë varrimi jau kisha qi motrën në pjell. Juve që do vini te varrimi im kur të vdes, ju qifsha motrat kush ma bëj foton varrim, ju qifsha familjet, kur të vdes, kush pjellin e motrës do hapi telefonin me më filmu që kam vdek, Ju qifsha rob. Motërqima që vini edhe në varrim me marr audiencë, o pidha motre, o po o o popull robqim, o njerëz pidha motre. Vdes tjetri vini me marr audiencë, o ju qifsha motrat. Mos boni vak. Po le që unë s'do varrosem këtu, unë nuk unë do varrosem salari, unë këtu s'ka pidh motre, unë unë kam lënë me amanet, amanet. Do me varros këtu, këtu më vinë shurrojnë te varri, o Fabio. Vim dhjesin në varr, ma bëjnë mutin sipër varrit ma bëjnë. Po kari jam unë varrosem këtu. Aziz, nuk gjoma njeri gjë. O, ore kam lënë me amanet, ere, me rob shpije, nuk ka pidh motra me më varros këtu, ere. A, do ju dal lugat natën, në salari, me u varros. Po se na çmendën, pushoj. A do të ma lesh mu ma amanet se s'të gjeja se FBI s'ta gjej varrin. Po jo, ma se dua të më gjejnë i dashamirës, ro. Më vizitoj. Po i ke dhe i dashamirësi po atë spion. Po jo, ma atje në salari se nuk, nuk më gjen gjërë. Futim në llogari një 50.000 dollar dhe Ose do, ose do i them të më djegin, të mbajnë me i kuti. Jo, me më djeg larg qoftë, më mirë që aty në varr, varikarin. Me rob shpije, Fabio, unë, unë e kam lënë me amanet, o vlla, kur të vdes, nuk do varrosem këtu në Tiranë. Ça të varrosem unë në Tiranë? Pu, pu, Po e da që na thjesht me qumë salari atje. Në salari në Tepelenë do më varrosin. Mu, mu te shpia, do më varrosin para shpisë që kam atje. Mu atje e dua varrin. Nga do, do jetë varri më gjigant në salari. Bëje po, shumë po, kena... Bëje edhe shumë tjetër vetëm për qëtë punë, për punë të, punë të mendshme të shpisë. Gati jam, të, do, jam të nis tretin. Po, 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 O Fabio, çdo vit kam e bo kalamaj, edhe, çdo vit. Vetëm çuna. Kal... Edhe do ju them diçka juve ndjeksa. Çuni i vogël, çuni i vogël që nuk ka dal në qarkullim akoma, Mateo, është akoma në bark. Sjell rrogën te shtëpia ai. Pa lind ala, 1000 euro. Rrogën dhe shpenzimet e veta. Ta dini. A do futemi me Gjibanin? Po, ore. Çka do hap live-in tim pra? Hape, hape. O Gjiban, o të live. Fute Gjibanin, fute. Prej do vlla, që të një sekund të të Si reklamë, ore paguhet Mateo 1000 euro në muaj për kokë denaros 1000 euro në muaj merr çuni i vogël pa lind ala re. Merr 1000 euro në muaj, ore. ju rri jeni nga 30 vjeça si derra rrini në shtëpi kot ore. Ore 1000 euro i merr ai nga barku. Me rob shtëpi. S'po flasim për gjëra tjera, rroba e krevata. Pse? Po bën reklam pra. Pse? Thot bën reklam nga barku. Reklama nga barku. Si a rob shaka u bën qështu rob. Se di nënë motër. Lot, thot, orë s'jam të u tallë, më vdek familja, nuk po tallë, merr, merr 1000 euro në muaj. Edhe e ka kontrat deri 2 vjeç. Deri 2 vjeç. Gjene, po jem. A vlla. U fut Gjibani, më të fut dhe unë edhe se kam u fut Gjibani. Hajde, hajde pra, hape live-in. Po prej të zotni, hap telefoni. Kush unë? Jam të hapun telefoni, në qërë, telefoni tjetër. Aha, okej, okej. Të na ka sjellë shteti nga telefon dhurat. E për i ri. Kështu e çuna robt, unë unë edhe i herë po ja u them edhe nuk kër, nuk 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 do rri më të kërkoj falje si legenca, si na legena. Edhe i herë po ju them. Jo ma po ju them. Alo, ha? Ja ka qenë ky prezent me rob shtëpi e Fabio, nëna motë thotë, unë kam qenë super i pim, edhe kam Alo, vlla, prezent, o, vlla, prezentit e prezent, se kam ditë më vdek çuni. e bus. Po të që ndrysho. Po bra, po pa më nxjerrin keq e Fabio, se kur unë jam tip që shaj në kështu lloj gjënash. Po, më zotëri, ke qenë dhe shtrirë. Shtri se isha këput, 5 dopje xhekër burr. 5 dopje xhek me ex edhe një 2 3 cigare. Erdha, erdha, gjithmonë. Ej, A, vlla.